ju poli, li bon, faleminderit shumë që gjithë të kohë marë, zakonisht kërë vjenë në Urban FM, jam e na gitare dhe performanë këse rolle, do të folim për muzikë, jo, do të bëjna muzikë. Fillimisht të regona, qëka është Kosovo Society of Music and Technology, apo shoqata kosovare për muzikë dhe teknologji? KSMT-ja, që shpequjmë, është fillimisht si shoqat, ka fillu si një projekt studimor, anash studime universitare në kompozim që jem të i bo në Paris që 2 vjetë, prej që të janari, edhe synon që në periud një vjetë gjys 2 mu bo si me fillu me një lokacion si institucioni i pari joni për muzike dhe teknologi. Një vend ku më nësh me mësu sound engineering, informatik muzikore, mirëmbajtjet instrumenteve, ndërtim të instrumenteve e tjerë. Gjana që mungojnë që mungojnë faktikisht në rrethin studimor tonin. Po, Ljubur, ti i njërë kështu për fansat muzikës indie alternative rock me bendin tënë, me njafë shumë, të thashtë ke performuar disa në për festivalet, koncertet dhe vogla që kemë organizuar kështu edhe indoor edhe outdoor, po, si shte edhe në këtë prezentim, tashtë disa vite ti studion në Francë, në diçka që ne njojmë kështu në shta si lajkë që jemi muzikë seriose, muzikë klasike. Të regona për këtë pjesë të profesionit të karierës tone, lidhur me studimin, ke arritur disa suksese edhe je një farloj përfaqësusi i avancimit të muzikës duke përdorur inovacione të reja teknologjike, sidomos është një njërë disa instrumente cilat i ki promovuar te. Po, kjo është vazhdim i studimeve që i kumbo këtu, dhe më thonë, tash paka shumë i vjen në vazhden i studimeve bachelor, më thonë, zase konservatori ka mënyrë tjetër të punës, nuk përdor vite po ciklet caktume, po tash jam të përgatit për master, në master kome përfshi edhe kompozimin, njëtën ko me kompozim kome inkuadru antropologjin si studim për me i bo me vazhdu kërkime drejt muzikologjisë, edhe edukimit bashkë me kompozim, edhe robotikën që me vazhdu qatë rrugë që e kom njësë prej 2010-ës me shpikjet instrumenteve. Kjo këtojmë të e bo që 2 vjetë në Paris, në konservatorin CRR, që është njëni për 2 konservatorëve matë mira në Paris për kompozim. Kështu për muzikë. Mirë, këto, a do të përfundojnë këto studimet të tua, do më thonë me këto që ndoshta këtë fazë që quaj master, apo vazhdojnë në më tutje, do më thonë, qëfar karjeret pretë këtë përfundojnë këtë studim, këto studime në Paris? Paj, nuk me thonë saksisht, po definitivisht në që se krejtë shkon në regullë me master, ishtë duft me vazhdu kërkimi tutje, me nëj doktoratur e tutje, nuk menoj që saj përket që saj anët studimit kish mund ndalë puna kështu për nëj 5 vjetë tashme, se ka që kam me punu shumë edhe ka shumë mundësi në Evropë, në Skandinavi për që ato që kam të bo, po të njajtën ko, mendoj që kome majtë paralelisht kësha pas dëshirë me mbajtë paralelisht edhe studimin, kërkimin një farë mënyre, edhe njëtën kome që më performu që shumë që që jemi me bendi me njofë shumë. Mirë, kjo fushë e jote është relativisht e rejë, jo vetëm për Kosovë, po më duke të më barë botën involvimi i teknologjisë dhe i robotikës në muzikë. Si e priti atje kur ke ordën me këto ide të reja, me instrumentet të reja, nga një vend për cilën zakonisht në Evropë shkojnë lojme të këqia, dhe me thonë nuk ka nëj pedigrej Kosova për pos qitelis, sharkis, që janë instrumente kështu me nga një, dy tela, ty e shku me 5 tela. Paj, janë... A ke pos paraqykime, themi kështu, apo, se, web, fasi, që pe Kosovë. Po, është një farë, një herë nuk e din, ka shumë njës që nuk e din ku është Kosovë, në shanë një rethi i madhë, në konservator, nuk din asë me plasu, plus ka kultura shumë të ndryshme që buk falisht nuk e din asë ku mënët më gjindë, po që kjo është faktikisht një e mirë, se është komplet diçka e re,
edhe zbulojnë për njerëz, është shumë interesante edhe sidomos për njerëz që studiojnë, është njëjtën kohë një platformë ku mundesh mi u dhon edhe idet, një vend i krejt ri, njerëzve krejt ri, një energji e krejt re, edhe të njëjtën kohë është diçka në laminë të në ere, kështu që për mu viç o ka qenë në shërbim, edhe menoj që është në shërbim krejt neve, nëse dojna me promovu diçka punës tonë, faktikisht është për parësi që s'na një kërkush, edhe dojtë me shfrydzu që ato një farë njëre. Për ndryshe qiftelia e krejt këto, edhe ato jënë ekstra interesant se kultura jonë në Balkan është pak si një kryqëzim i shumë kultura ndryshme muzikore, kështu që në qifteli përveç që jënë vishë dy tela, ka disa hapsinat cilat ka tinguj bukfalesht, njëjtën kohë që jënë sistemit evropian, sistemit përëndimor të muzikës, prej muzikës klasike e tjerë, që mund është mi plasu, ki plus edhe tinguj që jënë oriental. Mund i kena dy fasadat mira të cilat mujnë me mledhë shumë energji për po, mirë, folim, se përdu me folim dhe pak e për karjerën kështu rocker, përdu me thonë. Sante është Ermira Qtako në klubin M, flautisja e Neminjotën. Si ndëllidhët këtë këj vend me projektin tonë? E, po tash, kësë më tëja përveç projektit final që përmendojmë që po investojmë faktikisht une me një grup relativisht më të madh se une, prej dikun rreth 20 vetave deri tash. Kemi në këso më të kam e pas aktivitete vjetore. Tash prej janarit kemi nisë me dy brende cilat i shërbejnë muzikantave edhe njerëzve që mirë me informatikë, me teknologji. Të pare në kemi pas në janar kampionatin Sintor, një brand ku paka shumë festohet krejt muzika që ka lidhe me Sinta, cilin kemi njësë edhe me eksportu, kemi bo një koncert me Tiranë, në Bosnë e kanë lypë me 21 qërëshorë për fest muzikës, kemi më pasë dikon për i Parisit, kena me bo Franco-Albanian edition. E përveç kësaj, brendin e dytë që kemi njësë që një mujë, quëtë Shark, i cili është një platformë ku promovon instrumentistat veçanërisht, cilët jënë në skenë që një kohë gjatë, po jo do e mësë kanë pasë rastin me bo muzikën e tëne. Ja kanë qenë për shembull raste konkrete bendet i ki pa shumë gjatë këtë në viteve. Çdo njëri prej tyre ka muzikë të vetëm, pavarësisht prej bendit. Unë të qenë që i njoh këta njerëz ma ofër personalisht të kësaj skene, mendova që mund të më qenë ide e mirë dhe po del që është diçka shumë e mirë dhe po pinzit. Veçanërisht këta persona me marrë edhe iniciativë vetë, dhe më thonë, s'ko ka veç bendi, mu i dhune e ko muzikën teme, edhe njerëz vinë edhe veç muzikën teme me ndigju, një farë mënyrët si iniciativë për solo evente. Sot është koncerti me Ermirën, Ermira paka shumë është nuk henë që të rollë, se ajo ka punu si soliste një kohë gjatë, po jo detyrimisht si kompozitore një farë mënyrët, ajo është njoftëm si flautiste, ka bo edhe projektet ndryshme, cilat jëmë lidhë me artë konceptuale, me artë vizual, po në këtë rast ke rast i mirë për sot nora non me ardhë njerëzit me po full, komplet një koncert me program të kompozum për asaj 100%. Dhe më thurë e kanë rast i njerëz që dojnë me ndëgju Ermira Qtakun si kompozitore, edhe ato në fjallu të po. Sot e keni rastin. Edhe kështë gja interesant, bine. Po, kejtë kjo matë në klubin M pre orës 21, edhe ne kemi bërë share eventin në Facebook faqin të Radio Urban FM, nëse keni mazër me qesë kështu të kësë më të jam. Edhe për fund, Libon, i këthejemi bendit me njëfë shumë pjesë cilës je edhe ti e angazhuar. Qa ka të rejnë nga këj band, a keni me marë pjesë këtë verë, ndonjë festival, ndonjë album i ri, dhe si vazhdojnë me, si planifikanë me vazhdu gjatë drejnë fund vitit? Me të njofëshëm është u zini supë të madhe që na i 3 vjetë, më thonë, edhe
në gusht për DokuFest qita muj lajmin ma konkret që muj mi avon se është një projekt kogja fat gjatë që e kemi njës edhe po lujmë shumë energji, shumë investim kemi befasu për të mirë, shpresoj diçka që kur se keni prit ose që e keni prit po si më ndryshe që është krejt diçka kështu një sup të mallë në të e zi që e gati rrëth një periude tre vjeqare on and off që tash me një shtytje më të mallë prej krejt kondeve presim në gushtën për DokuFest se krejt shkon në regull do e pim një sup Domethënë, është definitive që do të ndodh kohë të programit të DokuFest. Po, është u përgatit një faktikisht një natë pak a shumë, më thon shqiptare, DokuFest, skenës të re, edhe në një farë mënyre me të njohshëm bashkë me bendin Obori, edhe testu e paraqisim po mendoj që kena më shumë me paraqit një skenën që është u zi që një janë 1 vjet, 2 vjet në Kosovë. Po u flit ke që nuk është skena si pak ma herët, po faktikisht skena është aktive të në kohën, po është në shpet, u inqizu, njerës të punu, të investu në punë atyne. Kështu që te shojmë, është diçka që është kam një kohë të gjatë, është kam manë me zelle, me plot dashni të investu në to, shpresoj që kredive kam ju pëlqy, së mujmë ju kalzu që ka është, veç gosht mundi me prit. Me gjofshëm në DokuFest, me gjofshëm edhe që sreti me shumë të tjerë. Okej, Libon, s'ka me tjetër, veç edhe njerë pra me miftu të gjithë, me ardhme po Ermirën sonte në klubin M, koncertin e saj, 100% prodhimet të Ermirës, kompozicione Flaut, kjo është, do me thonë, pjesë e projektit qarkë që kjo KSMT-ja e bën, edhe me sigurin nuk do tjetë e fundit, apo vazhda? Jo, faktikisht edhe dy edicione po menojnë mi majtë, klubin e mi kena paka shumë si partner që ati lokali edhe kampionati jo majtë aty, dikon edhe nja dy për me përfundu serin e parë, mendoj që dej ka fundit që shorit ka me pas. Më staroj me cek që është edhe Luan Durmishi, pjesë shtu këgja e rëndësishme e projektit Ermirës, shtu që keni rasin Ermirën, Flaut, në këndim, në recitim, me po edhe Luan Durmishi në të njëjtën kohë në këndim edhe recitim. Ka dhe efekte e tjere tjere. Dhe me thonë është një projekt me malë. Okej, Libon, faleminderit shumë edhe sukses edhe me qarkun edhe me këtë performancën e madhe që përpresim të ashti na kështu gërshërin për në DokuFest që mojë të ngosht në Prizren edhe sukses me studimit të tuam. Shqimi në gjumë në emision e tjera, në shtaherën tjetër me një instrument, në këndën diqka. Okej, shqimi.